ka qenë një parull. Pranojmë të ham bar, por parimet kur nuk i shkelim. Zëvendës kryeministre Belinda Balluku bashkë me Evis Kushin kanë shkuar te këto shkollat nënvjeçare dhe kanë shpërndar mesazhin se si ne duhet kursejmë energji elektrike. Por mos ndoshta neve jemi kthyer në heronj të kursimit. Kurse naftën, kurse energjinë, kurse cigaren, kurse këtë, kurse atë, kurse frymën. Ça ajo thoshte? Po e çut në Zvicër temperatura mbi 19 gradë Celsius futesh në burg. Ça i thuan kalamajve këtë gjona? E marr vesh. Për shumë edhe për këtë që ti fikesh televizorin gjyshit, për po, të gjumi. Qa do shovi gjyshi, gjyshi në... shef lajme, që të bëj shkreti? Qa pëndodhë? Dhe shi këto kursimet që po bëjnë, i gjithë i bugjet ku ndorët ku i të kalon, të kursimet. Ju thoni ka ndorët qeveris? I krishtu. Kursim ne që të hanë ato, thoni jo. Pa, së diskutohet. Dhe shi, problemin e barit, këto qukure kanë marë, qeverin dorë, dherë të shi popli barë pëha. Barë pëha, sa qmime të janë stratosferë. Dhe po të kursejmë të barim, a kjo është kujtë? Barim të shi, u pa puna, duhet i qepemi maleve që të hamë gjithët e pemve barin e këto. Se s'ka ngellë gjë tjetër, ma. Dera e frigoriferit, është kur hapë të konsumon energji. Pa, pa tjetër, konsumon energji, gjitha këto. Pa të energji ne kemi prodhuar të rjetën vetë. E se kemi shtridorën kujt për energji elektrike. Ndërsa të shi, sa t'ja jap poplit energjin elektrike me 5 lek, se po t'ja jap shtrejnë dëmë grejnë demonstrat, atëre po e sheste, edhe po ma shumicën e lekve. Po këta gjithmoni kanë gjepat e grisë vlasë mbushet asiherë, nuk arrit të kuptoj dot. Po ikën gjithë Shqipëria ngelen pensionistë të tërë burë. Disi është problemi. Këtu në Shqipëri është për tikur me vrap, jo me hap. Me vrap? Me vrap, vla. Po ku të shkosh? Përëndimi, shqiptarët i përkasin përëndimit, asë kujt tjetër. Amerika, përëndimi, sa për Berlinën që vjen nga Greqia, edhe për tjetën që vetëm vjedhin Shavle Verdes, vla. Vetëm vjedhin nga Bete Koti. Ju në familje, kurseni energji? Sa të kursesh? Sa, e kuptoj. Sa për ngroje, për laboratrizje, për të, për atë, për atë. Ju thot, thot njërë bashkëshorte për shumë fike dritën se nga që mëndë? Që do thot? E do thot? E do thot? Energjia elektrike duhet kursehe në shpi. Unë kom kë shpia ime, sa dole vendimi, nuk ma le gruja me hap dritën jashtë, thot se paguim taks. Pagun taks? Oh! Ose në mramje, shkoj në Renanun, thot kë gjumit të shti. Pse? Po të rritë shof, jo, kurse me energjin elektrike. Kurse me energjin elektrike. Pra kurse me energjin elektrike, o shumë mirë, që ta zbatoj gjithë popli shqiptarë. Edhe kulturën vetë vetë, edhe kulturën vetë vetë, pse të hargjojmë energjin elektrike. Të thot gjithë bashkëshordia kur karikon telefonë? Po ta që telefon me e karikojën, sa ka telefonin, nuk më thot gjion për këto. Po më thot që të kursesh energjin elektrike dhe edhe gjallë, edhe nusja, rëgjin forë shpi. Pa mërësi se në arjen dërkontarës e gjitha është në elektriku, ato duhet në animojnë, jo të në mojë pa të lepin kra. Asë po të qatë e shpapet. Edhe dhe që thot Belgjë, në arjen pëllukur, nuk është në simi sakt në dhe. A kursejet e energjin? Jo, nuk kursejet, ja. Sa thosht edhe me dërën frigoriferit? Një gjo, po nuk ja vlenë e. Çfarë të kursejnë këta shqiptarë, kur rrogat, pensionet janë skandaloze? A mund të ndodhë kjo? Tallet politika. Ne po donë na shushin, por ne kemi miq në Amerikë, kemi miq në Rusi, kemi miq në Turqi, kemi miq në Rumani, kemi miq na kanë bërë himnin. Do ta ndryshojmë himnin. Himni shqiptar duhet të jetë për mendimin ky. En veroqa on preu shpatën, edhe i hero për situatën. Kjo shpata që rinë të koka, gjithar miqve o që u ka bota. En veroqa o tu një tjeta, sa këto malë, sa këto shkrepa. Zoni shqipe solart janë grite, gjithë këtë popu në drite qite. Rovët en veroqa një tjetë dhe o quna, pre en veroqa dhe keni Shqiprin, nuk e keni prej maskarive Shqipërisë.